Shkodra do të ketë në 14 maj më shumë zgjedhës, por më pak qendra votimi. Nga të dhënat e publikuara të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për drejtuesin e rivendor, kanë të drejtë vote 170.000 shtetas, që këtë herë do t'i drejtohen 246 qendrave të votimit, 4 më pak se në zgjedhjet e fundit. Dhe total ka 170.385 votues, qendrat e votimit janë 247 nga 250 që kanë kënë në muajin mars të 2022-shit. Ka reduktim në 3 qendra, si pasoje rënjes numrit në kufinin lejuar minimal që është 300 votues, dhe janë bërë bashkime dhe ndarje me qendrat e më afërta që janë në zonat gjeografike. Bashkia Shkodër ka lajmëruar rreth 15% të popullatës mbi emrin në lista dhe qendrën përkatëse, ndërsa janë bërë afishimet e listave. Deri në fund marsit mendojmë që do të mbyllet si procedurë njoftimi gjithë zgjedhësve të territorit të Bashkisë Shkodër. Vitin e shkuar për qendrat e votimit në zonat e Dukagjinit kishte disa problematika. Këtë vit, duke qenë se zgjedhjet janë në maj, mendohet që rruga të jetë zhbllokuar dhe të mos ketë problematika për të ushtruar të drejtën e votës.